jote është shumë frymëzuese, për gjithë ato hapa plot sfida që ka kaluar Amadea. Madje gjithë historia e saj, në mos gaboj, është kërkuar për një film? Po, ka është kërkuar në Hollywood direkt. Si ka ndodhur? Kur kam qenë në San Diego dhe në Los Angeles, kam takuar disa personalitete që bëjnë filma të ndryshëm. Dhe ndoja kam treguar në publikisht mbi 500 e sa veta historinë time. Dhe i kam bërë, po them, të gjithë qajnë, da që meshkujnë, da që femra, sepse nuk e arrishin të kupton që të thot historia një femre që vjen nga një vënd ka që varfër dhe të arrish pas ta një ndryshim gjigant. Të kalosh edhe vështirësi në i mo shumë të re që ishte Amadea në Itali me historinë e saj të kësa u përfshin në një situatë jo të këndshme, për fajt të dikujt tjetër, apo jo? Nuk është fajt i kërkujt të them të drejten, sepse janë gjithë gjë e kam bërë vetë, dhe më thënë si Amadea, dhe më thënë këtë gjë, dhe më thënë gjithë gjë e tërheqim vetë me rezonancën, e dinjate të ajo si magneti, ne i tërheqim gjërat vetë, dhe më thënë tërheqim edhe ato persona vetë që në mëson jetën tonë, edhe partnerët që ta kom jetën tonë, i tërheqim vetë. Edhe në mësojnë gjdo partner, gjdo person i familjes, dhe edhe fëmi tonë, prindri tonë, motrat dhe dhe shoqëria, në tregojnë pasqyren, në tregojnë se qëfar duhet të mësojmë, qëfar duhet të ndryshojmë. Edhe nga njerë në djekë, njëzve i djekë, thotë, o, thotë, nuk duha të shikoj vetë vete, nuk du ka që mjaftonë. Por për timit sinqert, aj person, ndoshta tregojnë diçka që unë kam nevoj të forcojë. Për shumë të fali. Të forcoj ndjenjën e faljes në zemrën time. Po e forcova unë atë, ai person mu nuk më godet ma. Nuk të dhëm. Çfarë do të fjalë që ai të thotë? Kështu që shumë gjëra janë reciproke. Çdo gjë që na vjen nga jashtë, normalisht është brenda nesh, dhe se si reagojmë në atë moment. Reagojmë.